Se ma ke s'kome pas qikën e smutë, me mojtë në mrena. Non stop mrena? Jo, non stop a i hisë, për e smutë, me du mojtë nga për mjek, e qështu. Në herë ku po t'gjallë nga se natë mërë zëmë masë në si barke, se barke ri ki i frinë, që ka që pa të fi barke. Po, ta është ta kanë lollë zimin për me qu jashtë. Po, ta është ka thonë e qu jashtë vendit. Jo, s'kemi mundësi. Ta është po nësë, më ka mundësi se... Shumë o vëllë, zërë po t'ka zë drejtë si vëllë. A ma kja një herë o konë shumë e së mund, hanë kisha hanë shmirë na, e t'baj ke dam, na e për hanë ke ban. Të rirom fije që shka o t'i ban. Në fillim mërshimet e muna ishin veç këto, a? Po, kur i ka bon një vjetë e gjynës, tani janë i t'i munuan. Tani rom fije, tani te i ka rohën buk të vetën, na nuk i baj ke. Po, apë e t'halo p'i ban, edhe që ke buka qeter. Që ka potojnë mjekët që ka? Po, energjim do këtë është në bëkë. Allergjim? Po, mjëllë dhe. Ta është kanë thome e dërgu jashtë? Po, ta e ka thome që t'jashtë vendin, në është i ka përmirësem, ne përprevojna. A keni kushte në shta me dërgu, a kërkoni ndim në shta? Jo, la ndim kërkujna, se për kushte të në skrena. So po është në vlera që po kërkohet në shta me dërgu jashtë vendit, so po bëhet për afërsi? Ja, nuk di dhe, me qmimin. So, se dhe këna vite dhe mjekta që po qmim nuk dina. Po, apo po në ndikosh në familje? Jo, kërkon, kërkosh. Vëllë këna këshim e mlena për shështë një për s'ka kërë shumë. A kini nëjë thire për kletë ata që këna shumë në stash? Me thire, më në një mu nëjë kosh, apo si të komën si nëjë kosh, më në një mu, mi falim në derit. A që komën si, mirë është. Se ma ke s'ka me pas qikën e smutë dhe me mojtë në mrena. Jo, non stop a i hisë, për e smutë, me du mojnë nga për mjekë, e qështu. I sholla ka shërë me, a që ju falim lirë që kini ordën, e kush në një mënë mësi, i sholla a zutë, jasilë sa më shumë. Vadoj, për të ka të dhejke, onë që më spori, onë që për gjakësia. Gjakë nuk i përnon për zbërë, e ka shumë të të ka. Ta ne ka një guri këtu në vishke ka e. A smitken e ka më të madhe, tha, do të me pasëm. Jiki ka thunë që ashtu, nuk i dihune. Se i kam i njëzime të në plotë, i kam i cedije, i kam sëna. Kjo zhvillimin e ka shumë tërtës, ka zhvillu për smujës, borë ke dhe i fynë të dorëtë, ka infekcionë, ka sësë ka. Që ato e ka nënën, ke ka 6 vjetë i ka bua më kështë, se ka më konën 3 vjetë ose 4 vjetë. E ka zhvillimin, a? Nuk ka zhvillu, e qëfartë. Që sashtë në këtë gjendje, vojza? Që 4 vjetë anë që në Prishtinë që tanë. Vinë 2020 në që këta rëkodhet, për detët. Mo që këtë fundë që të jo, pak ma rralla, ma ma herë të më qunë, për detë gati, për detë. Shko hajte, shko hajte, mu që mëndimit më loja, pas me shka me shku me taksita, të pagu shtrengt, së s'kesh në kërta e minë, jo, me shka me shku. Kërse kemi kemi orën, fina në orën, së në mënisht autobus dhe ka pas, pa së në mënisht në kohën. Që është kështë mi detë një të në gotë me që me të kemur në që atje e hëtë e kënë. E të për të tëre, 2020-ën. Po, që da të kënë shenja të para që ti e vërë? Që da të përër, në herë ku po të gjallë nga se natë më zërë masë në janë njësi barke, se barke ri ki i frinë, që ka që pa të fi barke. Sëpse janë njësi barke dhe ke barke, barke, barke. E po të shtonë vitite një doktor privat që të këshiri, a jashti në në trazon, kërë ka po, tha, ku, Men ha me ka unë odhimin edhe për Prishtinë shkohën. Në fillim, qka të thamë mjekë që ka, që atër kure qove për herë? Po heqë një, kur gjusëm kanë thamë, pra mas dhe vjetë e dikur ka thaj ko që të diagnu, dhe që i kanë shkurtu asë. Se bulim i bëtë analizë dhe kitë, me a bo për fillim, e të visi asë nga për i shkaj, se në ushqim se i ka bo sa damë. E ka do në ushqim e se kjo, ato që nuk e di, ka onër kjo asë nga ka bo sa damë dhe ka, e ka damë të bëhe, e ka zonë Nuk u konë ushqime? Për jetë herit më të s'ka bonë, se kallon edhe, ja kanë ndru edhe ushqimin edhe kitë sa në të kanë ndru. E në është ta pi mahere e ka njësë, po të është nuk i nejë ka pas një vjetë, atë dyqë të ka pas... Ata, a me ka orë dhe të në zënë atë jasë i jërë qëtë mu ma shumë, ma shumë. Ta është pëthojnë me dërguja është vendit? Po, ta është i kanë thonë mu, e kena prunë të rëqëto, e kena bo kitë analiza, sa në kena bo analiza dhe jashtë vendit, mi kena qukë, Turkija i kanë qukë. Po, ato, To si ka dollë të, ka dollë të mira, më të e kjo i kohë të asina që do të për që thonë, po kina më sina me vë ma shumë. To do të me që jashtë vendit, se po dishunat do sana që i kohë që të i kohë që me. Që nuk jam bashkë një nga, nuk i kohë. Êshtë smuj ma e rëndë?
gjaksia nuk o te lonë, por të gjoki ka dhe nuk o t'i bu balë. E ka morë gjakë, ka morë të në morë. Kër e ka morë gjakën e ka rritë në vend, në verë, si. Mi për ka shku një kuepë të ka lëshu, se si ka përnua jo gjoki i vetë balë. E ka lëshu ajo me njerë e ka lëshu. A ta është të kanë dhollë zimin për me lëshu jashtë? Po ta që më ka thonë lëshu jashtë vendit. Jo s'keni mundësi. Ta është po nësë, më ka mundësi se më posë pare, kështë në shku më herët, po njëri me një që t'i që ta është me dollë bilëm dhe mujnë me bërë t'i shka dhe me. Ta është ti mërë sa që edhe këto kitë qëtë se s'kam ku milion këto, s'ka kush mi këshira, me shku gruja gjë shka bërë se në kush më kështë një gjë qire, gjë drogël, gjë në shka bërë. Me shku vetë atje, kohë asë jesin pika s'kosh mi pasi, në shpërë.